Ju thoni çfarë fiton qytetari shqiptar nëse fiton Roland Beko. Por ju në rast se qytetarët shqiptar, qytetarët e Tiranës nuk do t'ju votojnë. Çfarë do të bëni? Do ta pranoni rezultatin? Dhe do ta konsideroni ndoshta si një lloj ndëshkimi nga një pjesë e qytetarëve shqiptar të cilët mendojnë se në demokracinë që ju e përmendni kaj shumë është vota që e përcakton fituesin. Nëse kjo edhe brenda forcave politike. Unë nuk e përjashtoj që janë të tre mundësit që të ndodhin në këto zgjedhje. Mundësia e parë është që të fitoj. Pa. Fitoj nëse 70% që nuk e duan këtë klasë politike, pra 70% e popullsisë nuk e do këtë klasë politike, befasisht të zgjuhet natë mëngjes dhe të thotë që ne do shkojmë të përfaqësojmë për atë tek i cili gjejmë veten dhe kemi një lloj garancie. Ku e gjen atë garancinë? Garancinë e gjen tek integriteti im, që edhe pse kam 32 vite që merrem me politikë, si jam paguar asnjëherë nga politika, nuk kam përfituar as nga fondet publike, as nga grupet kriminale dhe nuk përfaqësoj interesa oligarkësh mbrapa meje. Kështu që unë jam i lirë dhe llogarinë unë do ta jap vetëm në Këshillin e Bashkisë dhe të qytetarët. Okay. Kurse dy kandidatë të tjerë, do japin llogaritë të shefat e tyre. Do japin llogaritë të oligarkëve, do japin llogaritë të krimit organizuar sepse shefat bashkunojnë me ta, janë ortak. Me këto kategori që u përmenda, pra oligarkët dhe krimin organizuar. Opsioni i dytë është opsioni i daljes nga loja jo i humbur. Jo fitus, po jo i humbur. Konsideroni të tillë, një rezultat të tillë ku mund dalësh force dy dinjitoze dhe të premton që në zgjedhjet e 2025-s ti pasi u shëmbe si parti të jesh ringritur fuqishëm dhe me këtë rezultat ti ta konsiderosh le të themi një mos mundje, mos humbje. Dakor. Dhe varianti i tretë është humbja. Varianti i tretë i humbjes është që ti të dalësh force të tretë, të marrësh një rezultat sido që të jetë ai, unë thash që ne si parti kemi vendosur një objektiv që poshtë këtij objektivi nuk duhet zbresim, që nuk e bëjmë publik. I cili është? Nuk e bëjmë publik. Okay. Është vetëm për ne. Që pas poshtë këtij objektivi nuk duhet. Domethënë se flisni kaq shumë për transparencë me qytetarët. A ne nuk kemi abuzuar objektivi jonë, po arritëm këtë? Publik ne bëjmë. Jemi për të bërë atë çka të bëjmë me të tretët, që është financimi, marrëdhënia, objekti e njërin tjetrën. Por objektivin tonë elektoral nuk e bëjmë publik në këtë rast për këtë le të themi moment që ne e konsiderojmë humbje, sepse është vetëm në raportin tonë të drejtë. Nëse shkoni poshtë, nëse shkojmë poshtë atij pragu, natyrisht e konsiderojmë humbje dhe jo se na shton ndonjë gjë që nuk e kemi parashikuar ose nuk e prisnim në këtë situatë ku jemi, sepse dihet që Partia Demokratike është gjunjëzuar sot. Ne themi që Partia Demokratike nga kjo gardë të dalin këmbë, një minutë. Por edhe gjunjëzuar ne do luftojmë që ta ngrem Partinë Demokratike dhe do insistojmë të jetë bindim qytetarë shqiptar që jemi në rrugën e drejtë. Nëse sot do dalim në këtë gardë elektorale në zgjedhjet lokale, do të vazhdojmë dhe do të bëhemi gati për 2025-ën. Se ndryshe i bie që politika shqiptare, më fal, se kjo është teorike, ka të bëjë edhe me teorinë, po dhe me realitetin. Ndryshe politikës shqiptare i bëhet ta kthejmë në një skem bipolare me dominancë, pra një skem pluraliste të dominuar. Çdo të thotë kjo? Do të thotë që njëra prej forcave politike të jetë vazhdimisht e fortë dhe vazhdimisht në pushtet dhe pjesa tjetër të jetë garnitur rreth kësaj forcë politike, pra ta zbukuroj demokracinë, por të mos jetë konkurenciale për zgjedhjet dhe të mos pretendoj dot mundjen e palës tjetër. Kështu që nëse ne dalim nga si formacion politik nga loja, kjo do të jetë dëm për demokracinë shqiptare, sepse do të ngelet ndonjë grata i cili nuk do të ketë asnjëherë asnjë shans të vinë në pushtet.